Në një takim, sot në mëngjes me Ministrin Nedimovic në Beograd, patëm mundësin të diskutojmë dhe një herë mërveshën e Balkanit të hapur edhe në kushtet e reja në cilat gjëndemi tashmë. Dhe për të siguruar që kjo mërveshje funksionon dhe kontratat e lidhura tashmë mes bizneseve shqiptare dhe serbe për importin dhe eksportin e produkteve të ndryshme, përfshirë ato të misrit apo të grurit, do të vijojnë normalisht. Ne garantuam njëri tjetrin për një bashkëveprim dhe bashkërendim institucional të mirë kuptuar mes njëri tjetrit dhe është shumë rëndësishme që kompanitë shqiptare do të kenë mundësin që kësa jave të mund të vijojnë biznesin e tyre normalisht për importet e grurit dhe të misrit.